11 gjenitë dhe zakonet e tyre të çuditshme. Pitagora u rente bathët, Balzaku pinte 50 kafe në ditë për Einsteinin që rapët ishin të panevojshme, Nietzsche shkruante në këmbë. Genialiteti shoqërohet shpesh nga zakonit të çuditshme, nuk janë të ralla rastet e sjelleve ekscentrike të mendjeve të mëdha që kanë dhënë kontributin e tyre për zhvillimin e shoqërisë. Sjellje që një person me inteligjencë mesatare si prej turpit ose prej sikletit nuk do t'i bënte kur në publik, por ndoshta këto sjellje ekscentrike i kanë bërë ata personazhe edhe më geniale për rjedhoj edhe më të vlerësuar nga publiku. Një, Pitagora. Pitagora ishte një ndër personazhet më ndikues të botës klasike si në fushën e matematikës edhe në atë të filozofisë. Një vegetarian i betuar, por që nuk i pëlqente bathët dhe të gjitha bishtajet e tjera, i urrante. Nuk dihet pse, por ajo që është e sigurt është që filozofi dhe matematikani i kishte detyruar ndjekësit e tij që të mos i hanin bishtajet, madje as nuk duhet t'i preknin. Dy, Honoré de Balzac. Honoré de Balzac ishte shkrimtar, dramaturg, kritik letrar, eseist, gazetar dhe printues. Një jetë tepër e ngarkuar që kërkon të sforcë mendore dhe përkushtim, sidomos si për të shkruar komedinë e njerëzore e cilësuar si një ndër veprat më të mëdha letrare të historisë së njerëzimit. Por ku e gjente Balzacu energjinë e nevojshme? Shkrimtari pinte rreth 50 kafe në ditë, një dozë kofeini që do të ishte fatale për shumicën e njerëzve. Njëherë Balzacu tregoi se e ndjeni në këmbë për 48 orë rresht, shpesh nuk e kuptonte se pse kishte aq shumë dhëmbje koke. 3. Ludwig van Beethoven. Ludwig van Beethoven është një prej kompozitorëve më të mëdhenj të gjitha kohërave. Muzika e tij është e pavdekshme dhe do të kujtohet e luhet gjithnjë, por ndoshta jo të gjithë e dinë procesin e çuditshëm kreativ që ka çuar në krijimin e simfonive dhe veprave të tij. Nuk ishte çuditshme ta shikoje maestrën të përqendruar në një pentagram ndërsa lahej, ose më saktë sillej rrotull dhomës qoftë edhe me vetëm një penuar duke menduar për melodinë e duhur, por notën e saktë për tingullin e qelluar i njëjtë me atë që i kalonte në kokë, dhe pa pritur merrte një brokje me ujë e vërviste mbi kokë dhe ashtu siç ishte ujë vazhdonte të punonte me nota sikur të mos kishte ndodhur asgjë. 4. Da Vinci. Leonardo da Vinci nuk ishte ndonjë gjumash i madh. Në 24 orë ai mund të merrte një sy gjumë për pak minuta, pushim që gjithsesi i hante kohë të çmuar për t'ua dedikuar shpikjeve, artit dhe projekteve të tij. Një zakon që rreth një shekull më vonë e kishte edhe Thomas Edison. 5. Agatha Christie. Agatha Christie nuk shkruante kur e ullur në karrigë apo pas një tavline zyre. Nuk i pëlqente ideja e një vendi fikse, shkruante kujt duke e përshtatshme në bazë të humorit të momentit. Mund të shkruante në kuzhinë, në një dhomë hoteli apo në kopsht. E rëndësishme për të ishte të kishte gjithnjë me vete makinën e shkrimit. Gjithnjë në bazë të humorit niste të shkruante tregime duke injoruar zhvillimin e historisë. 6. Igor Stravinsky.
Kompozitori rus Igor Stravinsky kishte zakonin e qëditshëm dhe të veçantë të rrinte vertikalisht me kokë të poshtë çdo mëngjes për rreth 15 minuta. Shpjegimi i tij ishte se e bënte për të shliruar trurin, kishte edhe një fiksim mund të thuhet ndoshta më shumë brëstitni. Para çdo koncerti Stravinsky hante një vezë të zjerë. 7. Nikola Tesla. Një tjetër adhurus i pagjumësis ishte edhe Nikola Tesla, i cili flinte rreth 2 orë në ditë. Para se të shtrihej, Tesla kërciste dhe zgjaste gishtat e këmbëve rreth 100 herë, veprim që e bënte çdo natë. Sipas tij, në këtë mënyrë u jepte energji qelizave cerebrale. Nuk ishte njëri social, u rrente bijuterit dhe gratë mbi peshë, adhuronte pëllumbat. 8. Albert Einstein. Albert Einstein është emblema e genialitetit të kombinuar me ekscentricitetin. Kur ishte fëmijë kishte probleme me zhvillimin dhe pati vështirësi për të mësuar të fliste, por kjo s'ka qenë asnjë problem për të, madje mendonte se këto vështirësi i kishin dhënë kohë të mjaftueshme për të studiuar botën dhe për të shtruar pyetje të rëndësishme mbi universin që e rrethonte. Me rritjen u shtuan edhe zakonet e çuditshme. I mbante flokët e gjata sepse i kishte bezdit të shkonte te berberi, nuk vishte çorape sepse i konsideronte të panevojshme, ndonjëherë hante karkaleca të gjallë thjesht për të eksperimentuar. 9. Friedrich Nietzsche. Nietzsche, një ndër filozofët më të rëndësishëm të historisë moderne, mendimet e tij patën një ndikim të pakrahasueshëm në historinë intelektuale dhe filozofike të njerëzit. Ishte një burr që i pëlqente të punonte gjithnjë në këmbë, karriget i duheshin vetëm për të pushuar. Zemrohej me këtë do që studionte jo në këmbë, madje i cilësoi Gustave Flaubert nihilist vetëm sepse gjeti duke punuar ulur në karrigë. 10. Charles Dickens. Charles Dickens ishte perfeksionist jo vetëm në artin e tij, letërsinë, por në të gjitha aspektet e jetës. Në veçanti kishte kujdes për flokët që për të duhet të ishin gjithnjë perfekt. Nuk duhet të lëvizte qimja i krehte gjatë gjithë kohës. Kur ai diktonte tregimet asistentit të tij, rikthehej në një frazë dhe e përpunonte derisa të gjente formën e duhur. Një simptom e qartë e një çrregullimi obsesivo-kompulsiv, në studion e tij nuk mungonte kur një vazo me lule, letër, një thik, një letër zbukurimi e artë me një lepur kruspull në të dhe një statuj bronzi e dy bretkëve që tundin shpatat. 19. Jane Austen. Librat e Jane Austen njihen dhe pëlqehen në të gjithë botën, madje janë përshtatur shpesh në kinematografi si për ekranin e madh dhe atë të vogël. Shkrimtarja ishte e fiksuar pas kontrollit, nuk lejonte askënd t'i afrohej ndërsa ishte duke shkruar romanet. Asnjë fjalë e punëve të saj nuk mund të lexohej përpara se të bëhej publike. Shkruante në dhomën e vetë, nuk e rregullonte as derën që bënte zhurmë në mënyrë që të ndjente çdo që hynte për të spionuar punën e saj. Radio Lyra.